transmetohet se Muhammed ibn Sirini e ka po një jetim dhe po duke bo namaz dhe i pëlqejti namazit ti, eftoj ata dhe i tha, gjalikuj ti e, tha s'kam bo. Tha po gjali nona i të tha si qua, tha s'kam no. Qka jetit, tha jetim. Tha ban dvisht të shpje ime dhe kujdes të për ti. Tha me katër kusht të tha vin. Tha cilë që janë, tha nëse urit në, tha mjep me ngron, tha po inshallah. Tha nëse më kaplon eqja, tha mjep me pi, tha po. Tha po nëse smungën, tha më shëron, tha i marrë keqë se vejpë të shërimit, ama unë s'po se doj shërim. Tha po nëse vdes amun me më gjallë, tha jo. Tha të relem, në ata që Ibrahimi ju patë më pështet ati, që Allahu i zbriti ajetën Kurani i Kerim dhe tha, Elledhi khalaqani fe hu e jedin. Aj që më kryon mu, aj që më kryoj mu, aj më udhëzon. Wa hu elledhi ju të imuni wa jeskin. Dhe aj ash i vetëmi cili më ushqen dhe më jep të pi. Wa i dha merit të fe hu e jeshfin. Dhe kur të sëmuëm, ash i vetëmi aj i cili më shëron. Wa elledhi ju mituni thumë me juhjin. Dhe ai cili mban të jenem i vdekur e marin gjall Walledhi etma u e jaghfira li khati eti e u me din Dhe ash i vetëmi që unë shpresoj për ati që të mi fol gabimet ti të në kiametit Ku shi ka këtë? A nuk është Allah? Nuk i posedon këta kur kush posë Allahuit E ne nëse i përgjimi Allahu që ka kemi të Allahu Ndëgjoni që ka thotë Allahu mish dhe për ata që i përgjigjen Allahu të shpejt Dhe për fillin urdhin Allahu Thotë Allahu azza wa jall Wa me i uti illaha war rasule Fa ulaike ma alledhina an'ama Allahu alejhim Minan nabijina Was siddiqina Was shuhadai Was salihin Kushe për fillin urdhin e zotit dhe vetë dhe e përfil urdin e pejgamberit dhe vetë, ato jo vetëm gjennet, po do tjenë gjennet me pejgamberit Allah. Do tjenë gjennet me siddikët, do tjetë gjennet me shahidët, do tjenë gjennet me njerës të mirë, s'ka kojshilëk, s'ka shoqërim më të mirë se këto, thotë Allah. Kus janë këto? Thot këto ato që Allahu i ka gradu dhe Allahu i ka sajdiz dhe i ka ndëru A nuk jeti namazin tanë që cerë që i falës duhe Allahu akbar I hidin e sirat al mustaqim O Zot Ma mundësot të gjendrojnë rrugën e drejt Në rrugën e kujt Sirat al ledhine en amte alej Në rrugën e atinve që i ndëruve Kanë ndëron Allahu I ndëroj Allahu Ato që ju përgjigjen Allahu I ndëroj Allahu Atër të e gjithë i u përgjitën për nga merit Allah Pra ti 17 herë ma spaku Nëse e fale vetë në farzin I lutë është Allah O Zot, banëm në shoqërim Me ato që i kënë ndëru Ja pra Allah ka dasht sot me të ndëru Përgjitjo Allah ta Përgjitjo për nga merit tan Për ka një jeton ti A për Allah në tan Apo për kojshit e tu Për ka një jeton A nuk jeton për Allah në tanë? A din këtë bukuri që Allah të ka dhëru, ka mundësi për një, se kondë me të grabit dhe me të murë? Irë Allah të ka zbukuru, Allah të ka kriju, Allah të ushtjen, Allah të binban, Allah të shëron, Allah dhe Allah, mirë për ti e rebelosh dhe Allah të i thua, une ende nuk jam gati ti për të përgjigjem o Zotë. A nuk e do Zotin tanë? Jo Allah e du Zotin tim shumë, Ajë që e donë Allah Ka thonë Allah azze o gjel Ashtë një ajet në Kurani Kerim thonë Ajeti isprovës Ata që e donë Allah I përgjëngjigjen për nga merit Allah Ata që e donë Allah I përgjigjen Për nga merit Sallallahu alaihi wasallam Për këtë arsye Allah azze o gjel E urnoj për nga merit Allah Që ti drejtohet kujt Pejgamberi Allahut i drejtohet besimtareve. Allahu Azza wa Jall
ju drejtu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Ya ayyuhan nabi." O ti pejgamberi Allah, thuaj grave tuaj. A ka gëru më e ndershme se gratë e pejgamberit Allah, nonat e besimtarë. Thuaj bijave tuaj. Dhe grave të besimtarëve. Pra thuaj besimtarëve, grave të besimtarëve. Çka letivojnë shamia dhe mbulesat e tyre. Allahu Azza wa Jalla porosit pejgamberin Allahu, që pejgamberi Allahu ta barte këtë obligim deri te besimtarët. Ndërsa kjo ende nuk mundet ti përgjigjet Allahu Azza wa Jalla, për çka? Për çka kse besimi i dobët. Kjo është defekt. Për çka kse kjo mendon se gatë kam jetu thot, ku të plakna, kam umlu. Unë e po tham, a jetë kena në Kur'an, se ku të plakësh, edhe mos më umlu s'ka problem. Pra mos me qitë, Allah ka thonë në Kur'an i Kerim. Dhe gratë të cilët nuk shpesohet më pe atinve se ka martes, nuk ka problem ato nëse e mbulojnë trupin e tyre, a më jekin mantillat e tyre. Edhe pse mi bajt dhe mantillat dhe mpleqnia është më mirë. Para ta Hafsa e Bija Sirinit, kur i thanë se ti s'ki e problem pse pe ban nikabi edhe pleçni, tha, ka e tishka ka thonë Allah? Ka thonë se Allah, ka thonë se ato gra që janë të moshuara, që nuk shpresohet martes për to, nuk ka problem ato nëse zbulojnë fityrat e tyre, nuk ka problem për to që nëse jekin mantillat e tyre, për deri sa nuk e zbukurojnë, pra nuk veshin petka të zbukurimit, ka thonë vazhdojnë e jetin. Ka thonë Allahu, wa yastafif në khairun lehun. Mirë për nëse i përmbohen si ka qenë të rejë, ma mirë për to. Ta që këta unë e pëdu, që këtë matë mirën unë e pëzgjith. Hafsa binti Sirin, ta unë që këtë matë mirën edhe mpleçni. Për këtë arsie gratë tona, nonat tona, plaka, as njëherë të mjeku nuk është ku. Edhe pse kur kanë pas nevoj. Po ka prej atinve prej se kanë hekën peqën, nuk kanë dalë për shtëpis tërë. Vetëm ditën e vërrimit. Këto ka gjenë nonët tonë. Këto janë ato që ne, nëse është mbulesa tradit, na për e përcelmi traditën e gjishëve tonë. Jo traditën e ardhacakëve tonë. Ne për e përcelmi traditën e atinve të cilat nuk kanë dalë për i shtëpisë të tëre për i ditës, kur ju kanë ndalu mbulesa e tëre. Pra ta gjejshmi ane ata të cilët, o i dhërua me ata që në i hekën bulesët, ndërsa sot endesën pebin mi vetën tonë, me mbulu trupin tonë.